tre gardi janë, kanë zier prej atë ujt, edhe mu kanë vërsull, bashkë si hienët. Gardian tash? Gardian të. Serbë, natërishë. Dhe nuk kanë lënë vend pasjell, nuk kanë lënë dheri sa jëmë Alivanos. Ma e kje që është kur gjveshin krejt, Lakoreq, se kur qeshin që lidi u dashke me nërua ato të isha, kur gjë mos me marë me veti, me dhe tjera, edhe kur e heqe robën e fundit, i për i trupit tanë, atërë më syshin 5-6 vetë mi ty, si kur qetë. Kujtimi mëj tresht për mu ka qenë kur nga Beogradin, nga burgu qëndërori Beogradit, centralizat farë, kështu një jetaj, më kanë qunë në nishë, bashkë me i dhe e tisinë. Dhe në kanë vendosë një 10-15 ditë u qujke karantina, tu s'kemi pasë tërtura asane. Dhe në kanë qunë një zolim, shpija izolimit thirej Bela Kuqa, kështu thirej. Dhe atë natë që në kanë që u kemi fjetë atët, nesër më nxetë e kanë që i lderen tre gardianë, kanë zjerë prej atë ujtë, edhe mu kanë vërsullë bashkë si hienët. Gardianë tash? Gardianë të. Serbë, natërishë. Dhe nuk kanë lënë vend pasjellë, nuk kanë lënë dheri sa jëmë Alivanos. Dhe kur i morën veti e këmë po një gotë me ujë, ma këshin afrua dhe sheqeri, këshin qitë një gotë, me pia ta. Edhe një dytën të ishin hoqë shli megafon, mamu e tjetër. Se kujtë ishin që jemi hidaj të seni, une. Edhe une hongra për hidaj të seni, ato, këtë rrë, mirë po nuk shpetreja si hidaj të seni, sa ato rrëhen një sej si mu për mu. Do më dhonë, ingatrun rrëve të njëri tjetër. Ingatrun, se kështë qatë natë jemi shku, s'kan mujt me... Po, edhe nuk i kishin informatat që i kishin këta shqiptart e zi këtu. Jo, si kanë pas informatat. Edhe, dhe Gardian, për shaman njënë për ty në moj menë dhe sëtë, ka qenë një farë Serbo Ugrenović, a i kështë qenë në këtë klubin e boksit të pliqaninit të nishët, që shu thirë atje. Dhe i kishë pas hongre, këshin pas shramu që ofen këta bokser tonë, shqiptarë që janë. Dhe bile mas burgët e mas një kohë, këm pas pyte dhe këtë gjevdet pecin e dhe tjerë dhe pomarë, dhe ja kemi prish qofen në atinë, e njofshin si bokser. A i ka qenë nish, ka qenë, ka thonë, kriminell ka qenë. Bash kriminell ka qenë. Edhe me rona, torturë tash, për mu ka qenë, se në gjitha moment përpiqeshin që unë të binë ndesh me regullat e burgut për me në qunë qeli. Për me inskenu nëjë situatë, në njërë që më pas, po me shkunë qeli. Edhe në si këmru farë ty në situatave, po jëmë shku. Edhe ma e kje që është kur gjveshin krejt, Lakoreq, se kur qeshin qeli dhe u dashke me nërua ato të isha, kur gjë mos me marë me veti, me dhe tjera, edhe kur e heqë robën e fundit, i për i trupit tanë, atërë më syshin 5-6 vetë mi ty, si kur qëtë, si kur qëtë. Kjo ka qenë rrëmë. Kush, a që nuk ka pasë shqiptarë? Jo, s'ka pasë. Po, dhuna, kishtë ndë një dalim mes të ushtruar nga shqiptarët? Ja, dhuna është dhunë. Me gjitha të e përjeton ndryshe kur të bëni joti? Dhuna është dhunë. Po ku të bëni ju ti? Nështë ka posë momente tila që ke menu ma mirë me të shohë shqip, dikur se me të shohë në gjuhë tjetër, ka qenë të situatë dhe është, po me gjitha dhuna është dhuna.